E mos i hym asaj që e thave ky kryeministri aktual i Kosovës që ka Albin Kurti. Albin Kurti. Dhe të vi të heshtja të mbyllun, që mos ju marrë kohë. Pse po hesht Albin Kurti dhe pse po hesht Ramush Arati. Këtu duhet të dilja unë në fakt dhe ka patur një deklarat pak minuta, pak orë më parë të Vjosa Osmanit, presidentes. Po nga Albin Kurti e ndejo. Qëtë mos heshti, a din shqiptarët që në qofë se sot ligjërisht, unë klas me ligjin, në qofë se sot Albin Kurti mbledh vetë vendosjen, bashkë me dy partit tjera, me dy tretat e votave e shfuqizon gjukatën mund ta bëj këtë, po? Dhe nuk është ligjërisht, po, nuk flas me ligj. Ligjërisht mund të ndërhyej, nuk është këtu të rregullohet. Pastaj jo presioni etj etj, nëse mbled parlamentin, voton me 2/3 shfuqizimin e dispozitës kushtetuese për gjykatën speciale, të nesërmen gjykata speciale nuk funksionon më. Është shkrim. Hesht Albin Kurti asnjë fjalë nuk thot. Pse? Po vetë Albini e ka akuzuar për spion Rrugovën. Njësoj siç e ka bërë Hashim Thaçi. Një tav janë këta të baltosjes njëri tjetër 25 vite, mbi luftën, mbi UÇK-n, mbi lirin, gjithë kusht merte protagonizmin. A, pse ka hesht Ramush Aradinaj, të vim dhe të kjo, hesht Ramushi sot, pse? Sepse edhe Hashim Thaçi ka heshtur ku Ramushi ishte në akuzohet. Nuk është vërtet. Nuk ka heshtur Hashim Thaçi ku ka qenë Ramushi. Mas Ramushi nuk ka heshtur.